Padyshim që është një qast i rënd për të gjitha forcat tona të policisë shtetit, pa tjetër edhe për shoqërinë dhe për shtetin, por mbi të gjitha për familje. E u shprehur ushtrimet vlazërore familjes, u shprehur ushtrimet më të ndjera të gjithë kolegëve që e kanë njohur në afër këtë dëshmorë të ri të Atheut dhe të gjithë punojësit të policisë. Kisha udhës të bëj me dije se qeveria sot ka vendosur një mbështetje financiare të konsiderueshme për familjen, por njëkohësisht me të hyrë në fuqi ligji i përcjellë në parlament pas mbledhjes parë qeverisë për fëmijët në kujdesin e Republikës, fëmijët e të ndjerit të marrin 170% të pagës ti deri kur të arrin moshën e pjekurisë. Natyrisht që nuk ka fonde dhe nuk ka mbështetje materiale që kompenson poshtëdhëgjen për familjen. Është një moment i dhimbshëm që t'japim sot lëmtumirën e fundit. Një oficeri hero të policisë së shtetit, por edhe një prindi, një familjari të shkëlqyer, si nën komisar Semir Hoxha, i cili kurseci nuk e meritonte të ndahej nga jeta, nga familja, nga shokët, nga komuniteti dhe qytetarët, të cilë u shërbeu me besnikëri, duke sakrifikuar edhe jetën e tij trimërisht. Me siguri që është një moment reflektimi për një luftë frontale kundër krimit organizuar, por njëkohësisht edhe për dekurajimin e krimit ordinar, ashtu sikurse është një prioritet lufta çdo sekondë kundër trafikut dogës. Sot nuk është dita për të ngritur gishtin e përgjegjësisë, por si drejtues i dikushëm i tyre, ju them se dhimbjen e tyre të përditshme për braktisjen dhe poshtrimin që ndjejnë, e ndjej për ditë, dhe se unë dhe Partia Demokratike do të bëjmë gjithçka që sakrificën e tyre, uniformën e tyre, dinjitetin e tyre, ta vëmë në vend një orë e më parë. Dhe hapi parë për këtë do të jetë një shtet dhe një qeveri në krah të vëllezërve dhe motrave në uniformë të Semir Hoxhës, në krah të policisë, në krah të ligjit dhe kundër krimit.